fjalës të Zotit Alibe. Zoti Mediu, keni të drejtë për replikë kur ndaj deputetit është shprehur fjalë pa denja, janë bërë diskutime që kanë shtrembëruar thelbin e fjalës së tij. Po Zoti Mediu, po flisni nga vendi. Çfarë bëhet këtu? Zoti Berisha, uluni në vend, nuk ju kam dhënë fjalën. Zoti Berisha, uluni në vend, nuk ju kam dhënë fjalën. Fjala është për Zotin Mediu që e ka kërkuar para jush fjalën për replikë. Jo, ju nuk ishit fare në sallë kur Zoti Mediu ka kërkuar fjalën, se un kam sistemin këtu që e ndjek. Zoti Mediu, atëre fjala për replikë. Atëre kam fare shkurt, doktor, mfal. Zoti Rama. Zoti Berisha, uluni në vend, ju lutem mos